Ne jemi të bindur, pra, bindje të paluhatshme, pa u hamendur fare, pa asnjë dilem, se Kur'ani, fjalë Allahut, feja Allahut në përgjithësi, është nga Zoti Xhelal Xhelaluhu, është e vërtet absolute. Nuk është një e vërtet relative, mund të jetë për dikon, mund të për... Jo, është e vërtet. Në qovë se njerëzit do të përdonin, kriterit e duhura stabile për të vërtetu saktësin e një feje, të gjitha ato standarde dhe gjitha ato kriterit, kishin më plesu të këfeja islam. Pa asë të mdysh. E më përdor, qëndrush me taman ato që me të vërtet, logikisht dhe natyrshëm e bën një feje të vërtet. Pëndaj, temmet kelimet u rabbike sidka. Është plëcu feja jote, është në kulmin, është përsos feja Zotë Gjellewala, në rafshën e parë, sidka, vërtetësi. Dhe ne përbalsojme të bindur, së është kështu. Me të bindur. Ne asë njëherë nuk rrim, ne muslimanët, nuk rrim asë njëherë për shambu në siklet, se më zvallë dikush po zbulon diqka, që do të na e dëshmonde të kundër në këso që ne po besim se nuk është fjole Zotit Kurani. Ose ka diqka aty në Kurani që nuk është në përputhje me logikën dhe arsyen e shëndosh një rjutë. Jo, nuk kemi frikëna për këtë aspekt. Absolut, jemi shumë komod, rrim shumë rahat, nga se me bindje kemi këtë. Andë shikoni, bindje është një nivel më i lartë se detyria, por të duhet një në kësaj bote. Që kështë do të përmendim më tutje, insha Allah. Në këtë aspekt, duhet jemi të bindur. Në aspekt në vërtetësis, në aspekt në saktësis, sa është feje sakt, e vërtet, e plot në këtë rëtim. Dhe dyta, tha Allah Gjellewala, wa adila, edhe është plësuar, do të ka arrit majet e drejtësis kjo fe. Në gjitho aspekt, nuk kemi pik më dyshje se islami me të gjitha regullat, me të gjitha dispozitat, me të gjitha mësimet e ti, ofran dhe garanton drejtësit plot për të gjithë. Nëse zhveshemi nga paragjykimet, nga epshet, nga interesat, dhe i qasimi tamam studimit të kësoj, do të vremse, garanton drejtësi në raport me Allah në Gjellewala, mas pari. Nëse këtë dimenzion njerës të harrojnë, me qenë i drejtë me Allah në Gjellewala, shukaj besimin Allah në Gjellewala si është të ne, në islam. Tamam jep hakun Zotit Gjellewala, nuk jep përgjason me kriesa, nuk është i mangët, nuk ka cilësi njerëzore që e zbenet anë hynore, absolutisht i plot. Kul huve Allahu ehad, Allahu samet, lem jelid, wa lem julet, wa lem jekun lehu kufuven ehad. Thuaj, Allahu është një, një, kja është drejtësia, thuaj, një është, e pa drejtë është temi, dy, tre, katër, ka këtë, katë, ja, aj se ka asë kanë, ati nuk i duhet asë kush. Allahu Samed, aj është një, dhe aj duke qenë një, kujdeset për të gjithë, dhe asë kush nuk kujdeset për te, nga se aj nuk ka nevoj për asë kanë, të gjithë ne kemi nevoj për Allahun, e Allahun nuk ka nevoj për asë kanë, kjo është e drejta, kjo është drejtësia rapon me Allah Gjellë Vala, mirë po, të themi se Allahu harran, Allahu smurët, të themi se Allahu gaban, kjo është padrejtësi, nga së është shpifi për Allah në Gjellë Vala, dhe gjithë shpifi është padrejtësi. Përndaj, jemi të bindur në mësimet e islamin se garantojnë drejtësi për të gjithë. Fillimisht në raport me Allah në Gjellë Vala, besim për kryer, të plot, tamam, si kur i takon qenjës së Zotit të Barek e Vëtala, pa të meta dhe pa përgjësime. Lem jelid, o lem julet. Aj nuk e ka lindur asken. Allah nuk e lindur, Allah s'ka fëmi. O lem julet, e as nuk është i lindur. Nuk e bartë mitre as një gruaje, e as barë ku i saj, Zotën Gjellë Gjellë, në absolut është. Jo. O lem jekun lehu kufuven ehad, dhe as nuk është i gjejshme të askosh. Vetëm këtsure me e marë. O të kuptojmë se, qëfar drejtësie garantën islami, në raport me besimin në Allah të barë këtëllë. Tamam.